Sekretari i përgjithshëm i KQZ-s është pjesë e dikrimit të rënd shtetëror dhe elektoral, është pjesë e fshehjes së dokumentacionit KZZ-s 64, është pjesë e fshehjes së vendimit dënimit i cili është dorëzuar me shkresë zyrtare në koalicionin Bashkëfitojmë 4 muaj në kandidati të cilit tani po e njihni ju dhe populli i Kosovës, se 4 vjet kryetar nuk e njihte njëri, në kandidati që është më keq se gjithsi, e din gjithë qytetarët e Kosovës, jo vetëm për imoralitet në zyrë, por edhe për tendrin korruptiv të qenve apo të varrezave, për cilën SPAK e ka marrë në dijenin time në pyetje para 2 ditësh. Dhe ka vajtur edhe në bashkinë e Kosovës apo në banesën e tij sipas të dhënave edhe të fundit. Dhe sekretari i KQZ-s me avokatë mi ka pas vetëm për plasje në 5 seanca në kas, fal kolegjit zgjedhor edhe në vendimin e parë, po edhe në këto vendime që ka urdhëruar KQZ-n për pajisjen e të gjitha pamje filmike dhe provave në KZ-n 64. Është krim shtetëror, është krim elektoral, kjo është një pjesë e seancës që po shqyrtohet, sepse 504 filmime, 1254 votime në grup dhe 2 raste trenit bullgar dhe 7 kuti të bëra me spray, 2 kuti ku duken nga 2 orë, KZZ e braktisur në orë 11:20 deri në 12:40 dhe në 12:40 është vetëm këto 18 kuti që ne para këtyre 18 kutive u kam qenë mbi 100 zavota para, por kam qenë edhe më shumë. Po çfarë ndodh? Çfarë ndodh? Te këto 18 kuti, kolegji, të cilët i vlerësoj për profesionalizmin, integritetin, pavarësinë, pasi na dëgjuan, pasi ishte thirrur dëshmitar edhe kryetari i KZZ-s Kosovës, pasi pam që dera e krimit e qendrës kulturës e lidhur me kutitë e votimit, edhe e lidhur dhe me një derë tjetër, në shkollën e mesme dhe ne dyshonim te këto 18 kuti. Se çfarë ka te këto 18 kuti ne nuk e dim. Se janë futur flet votimin, se qysh tek, po çfarë ndodh? Sot filloi seanca. Në këto 18 kuti, pra KQZ-ja thot me formularin 04, ne ja kemi dhënë dokumentacionin në rregull. Pra KQZ-ja pas ka bërë detyrën e saj. Kurse KZZ-ja, kryetari i PS-s, sekretari Ali Bejt, edhe kryetarët e qendrës votimit të PS-s dhe Ali Bejt, dhe çfarë bën? Marrin dokumentacionin ditën e shtunë, një ditë para zgjedhjeve në dorëzim, por e kanë bosh te këto 18 kuti. Janë 17 bosh dhe njëra nuk ekziston fare. Pra nuk ekzistojnë sa flet votimi kanë marrë, sa flet për kandidatin, sa flet për bojë dhe kodet. Po. Diferenca mes jush dhe rivalit tuaj është 631 vota. Janë 18 kuti. Mendoni që një numrim do ju shpallë dyja fitues me të diferencë të konsiderueshme? Kjo është pyetje e nderuar. Kjo është pyetje që e bën intereson Partia Socialiste. Lefter Maliqi, kjo është një pjesë e shqyrtimit të kolegjit, sepse janë pjesë të tjera të krimit elektoral që ne kemi dhe me prova, filmime, edhe kolegji ka pas durimin edhe i vlerësoj të paktën deri në këto momente. Për t'i parë në krahasim me kasin që 2-3 filmime pa kolegji pa 3-4 orë, madje edhe më shumë. Kështu që pyetja ime nuk pres vetëm tek to, sepse dim çfarë është bërë. Ne nuk e dim sa flet votim ka marr qendrat e votimit. Çfarë ka dorëzuar KZZ? Ky është krim. Dhe ne nuk e dim tani që janë edhe ato 47 të tjerat si këto apo ato janë ndryshe. Pra ato mund të jenë ndryshe. Kurse këto 18 që ne është krimi, këto edhe mund të jenë ndryruar kutit. Çfarë mund mos këndodhëm me këto kuti? Dhe ju i këto kuti. Si? Ju i zgjidhni personalisht konfliktet. Jemi në un tani jeni të bindur, prandaj edhe debatova me sekretarin e përgjithshëm. Prandaj debatova sepse fati i madh që ka punuar policinë e shtetit që 25 vjeç, shef komisiati 25 vjeç, në disa rrethe, shef policie kriminale, pedagog, antar i komisionit të sigurisë prej 7 vitesh, edhe zëvës drejtori, unë të regoj muskujt e trurit, muskujt e mbështetjes popullore, edhe muskujt kundër krimit shtetëror dhe elektoral që ka ndodhur në Bashkinë Kosovë. Tu zbehet fjalë për mua. Lefter Maliqi është i pastër dhe ju si media dini shumë mirë. Lefter Maliqi ka qenë gjithnjë i pastër dhe asnjëherë në tim në karrierën e tij. Asnjë biznes nuk posedon me gjithë karrierën që ka, sepse jam i pastër dhe prandaj kam mbështetje popullore. Një gjë do të kuptoni. Kosova është e majtë. Kosova 33 vjet drejtohet nga Partia Socialiste. Dhe Kosova e di shumë mirë dhe ju e dini që Partia Bashkëfitojmë 3000 vota ka marrë si parti. Lefter Maliqi çai kanë hedhur në kuti janë 6300. Pra un kam mbështetje të majtë dhe të djathtë. Kështu që kjo është e vërteta me fjalë për gjithë. Faleminderit. Konflikti juaj me sekretarin e përgjithshëm të KQZ-s lindi për shkak se ju po filmonit me telefon dhe primet e tij. Çfarë po përpiqeshi të dokumentoni? Sepse gjykata, unë ngrita zërin para ty dhe avokati, tha që kryetari i KQZ-s nuk është thirrë dëshmitar. Edhe vajti kryetari i KQZ-s Shushari aty tek dhe unë filmova që nesër ta kisha si provë, sepse gjykata këtë vendosi.
Kryetari i KZZ-s ka mbaruar funksionin e tij. S'ka lidhje këtu. Këtu kanë ardhur vëzhgues të tjerë, ai nuk ka vëzhgues, edhe në tavolinë e numërimit. Edhe unë këtë po filmoj që ta kisha sepse është profesioni im. Me profesionin tim po i them dhe të fundit fare. Keni akoma me burgin të përjetshëm në Peqin edhe vende të tjera. Në profesionin im, ish komisar policie. Imagjino tani mos zbuloj këto gjëra të vogla. Dhe do dini edhe diçka. Dhe këto zbulimet që unë jam bërë të shumti, jam bërë fal medias lokale. Edhe një mirënjohje për gjithë gazetarët e medias lokale të gjithë ekranëve që ju keni përfaqësuar sot. Dhe këta kanë bërë filmime, fotografime, të cilët më kanë ndihmuar për shkak të respektit reciprok që unë kam me median. Pushteti katër është pushteti më i mirë në Shqipëri. Pushteti legjislativ është i shkatruar, pushteti ekzekutiv dihet se si është, pushteti drejtësisë është i kapur. Kolegjin po shikoj drejt tani transparencë dhe pa ansi dhe gjykim të drejtë. Faleminderit.